Belinda Balluku paraqit pak para orës 9 në gjykatën e posaçme për seancën e verifikimit të masës së sigurisë, pasi është marrë pa ndehur për akuzën e shkeljes së barazisë në tendera. Ajo la ambientet e GKK-s pas rreth 40 minutash dhe nuk pranoi që të kishte një prononcim për gazetarët. GKK-ja vendosi shtyrjen me 2 orë pas kërkesës së mbrojtjes për të njohur me aktet. Balluku rikthye sërish në ambientet e GKK-s pas rreth 1 ore për të vazhduar seancën gjyqësore për masat e sigurisë ndaj saj. Gjyqtari Erion Çela ka vendosur ndaj saj ndalim dalje jashtë shtetit dhe pezullim nga detyra si zëvendës kryeministre e ministre infrastrukturës dhe energjisë. Balluku pezullua nga detyra pas marrjes në akuzë për tenderin 190 milion euro të tunelit të Llogaras. Spak dyshon se ajo ka përcaktuar fituesin përmes ndërhyrjes së vazhdueshme në procesin e garës. Ajo pohetohet gjithashtu edhe për tendrin 20 milion euro të lotit të 4 të Unazës së Madhe. Sipas Spakut, për të dyja procedurat me vlerë 210 milion euro, Balluku ka ushtruar kontroll të drejtë për drejtë dhe ka ndikuar në rezultatin e garës. Në vendimin e tij, gjyqtari Çela ka arsyetuar se Balluku nuk mund ta vijojë detyrën, pasi ekziston rreziku për përsëritje të veprës penale, duke qenë se pohetohet për tendera të tjerë, prishje apo azissim provash, largim nga vendi, duke u referuar dënimit të parashikuar për 1 deri në 5 vitesh burg. Ndërkohë, GKK-u paraqitën në prani të policisë edhe 2 varësit e saj, kreu i ARSH-s Gentian Gjyli dhe drejtori aktual i Keshit Erald Delezi, që janë lënë në arrest shtëpie. Për këtë rast, kryeministri Edi Rama ka reaguar për herë të parë duke deklaruar se vendimi i GKK-s do të respektohet, por qeveria do ta dërgojë çështjen në gjykatën kushtetuese, me argumentin se vendimi cënon pushtetin ekzekutiv. Rama tha se në vend të Ballukut nuk do të emërohet një zëvendës kryeministri i ri, dhe se vendi do të vijojë me qeverinë aktuale deri në qartësimin e çështjes. Po ashtu Këshilli i Ministrave depozitoi dje ankimimin në kushtetuese duke kërkuar heqjen e masës së pezullimit nga detyra dhe interpretim nëse GKK-ja ka kompetencë të pezullojë një antar të kabinetit qeveritar.